27 antarët e bashkimit Europian janë hapat fillestare të mraveshjes për të ulur përdorimin e gazit natyror me 15%. Ata kanë afat deri më 31 mars të vitit ardhshëm për të realizuar një gjë të tillë. Kjo nismë është pjesë e një plani të rënë dakord dy javë më parë për të përgatitur blokun për një ndalim të mundshëm të furnizimeve me gaz rus. Presidenti i Komisionit Europian Ursula von der Leyen paralajmëroi javën e kaluar se Europa duhet të përgatitet për situatën më të keqe sa i përket kontrollit të gazit dhe raporteve me Rusinë. Sipas Komisionit Europian, një total prej 45 miliard metra kub gaz duhet të kursehen për të arritur objektivin gjatë 7 muajve të ardhshëm dhe vetëm Gjermania do të duhet të konsumonte rreth 10 miliarda metra kub më pak. Gjermania mbështetet te Rusia për 35% të importeve të saj të gazit. Disa vende që varen shumë nga importet e gazit rus, si Hungaria, kanë kërkuar përjashtime nga masat e reja të kursimit të gazit. Ndërsa bloku nuk ka vendosur sanksiona kundër gazit natyror rus për luftën në Ukrainë, Moskva ka reduktuar ndjeshëm furnizimet me gaz në muajt të fundit, në atë çka Brukseli e shesë një mas hakmarse pas vendosjes e masave të reja që synojnë të ndëshkojnë Kremlinin për nisjen e luftës në Ukrainë.